Sot do të flasim për një temë që ka të bënë me tash këtë muaj, që është muaj domethënë që veç fillojnë përgatitjet e udhëtimit të muslimanëve, udhëtimin e madh të jetës së tyre, udhëtimin e ndryshimit rrënjësor në jetën e tyre, e udhëtimit të pastrimit të shpirtit, e udhëtimit të mbushjes së bagazhit me vepra të mira, e udhëtimit të larjes nga gjunahet, e udhëtimit të haxhit. Pra, flasim për haxhin, për kujtim, për ata që ndoshta s'kan mundësi me shku, mirëpo për t'ia ditë vlerën këtij adhurimi të madh. Për ata që kanë mundësi me shku, mirëpo i ka mashtru shejtani me lloj-lloj arsyetimesh. Dhe për ata që e kanë vendosë me shku, dhe thotë me ju tregu se e kanë bërë një vendim të madh të rëndësishëm në jetën e tyre, vendim i cili ka për t'ju kthy atyre me shumë vlera dhe me shumë të mira, insha Allahu Teala. Pra, kush ju ka përgjigjë thirrjes së Allahut Dhul Xhelal? Të gjithë na kujtohet ajeti kuranor ku Allahu Subhanahu wa Teala thot: وأذن في الناس بالحج يأتونك سعيا. إذ قال الله عز وجل إبراهيم عليه السلام انقريتو إبراهيم ذا ثيرين يزيد نهاج إذا تشوفش ساعتا كان برت أرض من زيتين ديكوش نقام ديكوش إهيبن نميته بارتسن فتورا نفتبوزا كاميونا në trena, në kualë, në deve, në aeroplona, në anije, çka do që është me të bartës, kanë me të ardhë. Në tefsir që ndronë se, kur Allahu Dhul Xhelal i tha Ibrahimit a.s. ngritu dhe thirë, tha ja Rab, zërë jem nuk arinë që krejt dy njës të jakumëton lajmin, ta përhapë thirën, nuk arinë, edhe në gjithë edhim se zëri është i kufizuar. I tha Allahu Dhul Xhelal të ngritu dhe thirr, e jemi është kumtimi për çimi i lajmit, edhe ashtu ndodhi. Thiri para 4.000 vjetëve Ibrahimi a.s. për haqsh, e vazhdon me undëgju jehone e kësaj thirje, edhe sot dhe ka me vazhdu me undëgju jehone e kësaj thirjes, dhe risa tjetë këtë dunja, dhe sot dhe tjetë këtë besimtarë në fyrë në kësaj dunjoja. Dhe kjo është prej argumenteve të madhërisë së kësaj feje. Dhe se pa marë parasysh se janë mundu njerëzit me i ndalë nga ky adhurim, ata nuk janë ndalë. Nëse flasim për vendin ton, edhe në komunizëm, edhe në atë kohë kur sistemi e kufizon të fejnë, kishte njerëz që e mirëshin guzimin dhe vullnetin e shkuarjes në haqë, dhe bënin kilometra të vështira, udhtim të rand, mirë po shkonin për të kryjë këtë obligim. Udhtimi cili zgjatë ke me muj, 3, 4, 5, dhe 6 muj udhtonin, me shku në qave, me bo ibadetin, me kry obligimin, më knaq më adhurime, e pastaj më këthuj e dikush këthehej, e dikush mbetej atje apo mbetej rrugës. Sot normalisht vazhdon trendi edhe rritet. Numri i besimtarve që shkojnë në haqë vazhdimisht rritet. Numri i besimtarve që shkojnë në umre vazhdimisht rritet. Dhe kjo është argumenti ma i madh që e knaq zemrën dhe syrin e çdo muslimanit të devotshëm, se ki din dhe kjo fe është duke ecë për para me ndihmën dhe për krahin e Allahut Dhul Xhelal. Edhe pse shumë kurthe i bën kësaj feje dhe muslimanve, edhe pse shumë hile i bën kësaj feje dhe muslimanve, edhe pse shumë tyrisni dhe presione i bën kësaj feje dhe muslimanve, përsëri kjo fe është duke u zgjeru dhe është duke zonë vend në zemrat e njerëzve dhe në mendjet e tyre, dhe është bo tema ma e përfolën në këto kohra, islami. Shleto gazet
pa prek tem të islamit nuk ka mundësi. Që në dush gazetë preke? Hape televizorin pa fol lidhe me islamin dhe musliman nuk ka shansë. Hape një faqet e internetit pa u fol dhe islamit dhe musliman dhe s'ka mundësi. Merë një revist për studime strategjike pa u para pa problemi islamit nuk ka mundësi. Shkon qajtore, po u qelë muabeti islamit nuk ka mundësi. Dhe thot, ka arrit që të kjo fetje tema e ditës të çdo kush. Të ajë që e don, edhe të ajë që se don. Të ajë që e ndihmon, edhe të ajë që e sulmon. Të ajë që është musliman, edhe të ajë që s'është musliman. Për me të regu se, kjo fej është Allahu Dhul Gjelal. Nuk është e Arabve, e as e Turqve, e as e Pakistanezve, e as e Shqiptarve. Kjo është fej e Allahu Dhul Gjelal. Sibga të Allah, wa men ahsenu min Allahi sibga. Kjo është ngjyrosja e Allahut, me të cilën i ngjyros Allahu njerëzit. Pra është feja që kush e thith, kush e kupton, kush e pranon, depërton tek ai si ngjyra në çdo pore, në çdo qeliz, në çdo vend, edhe ai bëhet njëri i krejtësisht tjetër. Bëhet njëri i cili i shkëlqen fytyra ati, i shëndrit fytyra ati. Për shembull, merr një fotografit e të konvertuarve në islam para islamit dhe pas islamit. Merr një dhe krahasoni. Dallimi i madh. Do fizik, fizionomik, e mos flasim për dallimet në vepra, e për dallimet në qëndrime dhe në parime. Dhe normalisht, ky ndryshim tek njerëzit që e sjell kjo fe ka bërë që edhe numri i haxhirëve të shtohet. Dhe shteti Saudis detyrohet çdo vit bën plane për zgjerimin e Kabës dhe për zgjerimin e xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse interesimi i muslimanëve është në rritje e sipër. Dhe normalisht kjo është prej myzheve të mëdhaja praktike. Edhe pse neve ka nërë mërzitemi kënë dëgjejmë një x person në Shqipëri, apo y person në Kosovë, apo shklëf person të në Maqedoni që mundohet ai me folë për islamin, diçka. Mundohet me kallëzu në i lafë për islamin. Mundohet ai me të regu se rrezik është për popullin tonë pranija islamit. I themi, ej, ka dalbe, se ti jeni popull i vogël, 5 milion, 10 milion, ti asë mund është me shtu umetin islam, asë të ne pakson umetin islam. 1 miliard e 600 milion musliman i ka dynjoja. 10 milion me konë ketë populli shqiptar musliman, nuk i vjen dhe më thonë asë 1%. E jo që pre ketë 10 milion dhe shqiptar nuk janë ketë musliman, janë një pjesë e caktuar musliman. Kjo që tip se folë, në Prishtinë, apo në Tiranë, apo në Tetovë, apo në Shkupë, kundër islamit, mos mendo se ti kemi anal hovin islamit, mos mendo që ti kemi ndal islamin, mos mendo që ti kemi zhduk islamin. Po lezejmë vazhdimisht në për internete. Njerëzit marin hujum, marin muabet, flasin, mendojnë se dynjoja mbaret për tynve. A, kur ta shikosh pak ma afër, ma përse afër mi, as djali e vetë se ngon atë. As gruja e vetë se ngon atë, a i mendon që ka mengu këtë populli atë. Jo, be Allah. E para, e dyta, qka din me bo ata me neve që na jemi krenar që jemi musliman? Ata që e shojnë si rrezik islamin për zhvillimin e kombit shqiptar, qka kanë me bo me neve? Na jemi krenar që jemi musliman, alhamdulillah. Edhe se kemi njetë me ndru këtë fej. Ata neve që kanë me nabo? A kanë me bo dhoma gazi si Hitleri për jahudit në Auschwitz? A kanë me na therë në gjumë? Që kanë me bo me neve? A kanë me na përzorë me shku në Anadoli? Ja. Na, alhamdulillah, Allahut, nuk kemi pishman që jemi musliman. Jemi shumë krenar që jemi musliman e para. E dyta, jemi të bindun se islami
si feja Allahut, si dhurata Allahut, e ka ndihmuar dhe zhvillimin e kombit shqiptar. Dhe kemi tregu fakte plot për këtë çështje. E treta, në mungesë të islamit ky popull veç mundet me met mbrapa si me Shqipnia pa fe. 50 vjet me shteti i fundit dunjo, Shqipnia dhe Kuba. Pa fe. Edhe themi se përsëris populli shqiptar pa fe veç mundet me met mbrapa. Populli shqiptar pa fe mundet me prodhu politikan që e shet popullin e vet për 5 pare. I shet tokat e veta për pozit dhe pushtet si kurse pëndodh. Andaj feja dhe dini islam në këtë popull është nderim e para, e dyta është element stabilizimi dhe zhvillimi të këti popullet. Nëse spajtohet dikush me neve, ne jemi mirë. Ju majnë e tjuvën, ne e majnë tonën. Jeta është para nesh dhe do shohim. U munduan ver hoxha me zhduk islamin dhe fe tjera, nuk mundim i zhduk. Munduan sot me zhduk islamin mi dhonë për parësi katolicizmit apo ortodoksizmit, u themi përse i se s'kanë me pas mundësi me korë sukses. Ata akuzojnë islamin se me dhunë, i është një punu shqiptarve, a vetë sot ata bëjnë dhunë psiqike, dhunë psikologjike, duke mos i lënë vajzat me shami me shku në shkollë, duke mos u dhonë leje muslimanëve shqiptarë me ndërtu xhamia, duke mos u leju atyre me marrë poste, duke mos leju që bashkit islamet zhvillohen të panvaruna, të kthehet zvakëfi dhe pasuria, ata janë duke ushtru sot dhunë me zhduk islamin për popullin shqiptar. Pa e ndimu askusht, media së të në marim pjesë muslimanët, dhe ata pa u ndimu nga shteti, ata pa u përkran nga media, ata pa pas finansat garantume, dhe këtë është këtë dhunë e sistematizuar që imponojnë shtetet dhe qeverit e vendeve tona fesë islame, mirë po përsëri kjo fe, jo që ndalët, jo që i paksohet, shkon edhe shtohet, edhe shkon edhe numri agjilerve shtohet, elhamdulillah. Dhe në lidhje me këtë mohabet, është edhe i mohabeti që kemi të rëgu disë herë, që dalin edhe thëjmë, po shumë be shpesh, në haqë me shku e shumë shtrejnë, 3.000 euro me shku në haqë shumë. Njerëzit kanë krize ekonomike, krize botnore ekonomisë, e u duket shumë me shku 500 veta, apo 1.000 veta nga Kosova, apo 2.000 veta nga Maqedonia, apo 5-600 veta nga Shqipëria në haqë për gjë vjetë se shumë pare. A kur vjen puna me shku pushime dverës, 400.000 nga Kosova shkojnë zbotë më abeti. E 3-400.000 nga Shqipëria zbotë më abeti. 20-30.000, 50.000 nga Maqedonia zbotë më abeti. Për datë, jo njerë njetë, po për vjetë vera po vjenë. Edhe për vjetë po shkojnë ata, kjo zbotë problem. Në moti, prishe vetën tënde, prishe nderin tënd, konsumo alkohol, konsumo drogë, vjedh, plaçkit, nuk është problem, veç mos u bën musliman. Nëse një djalë i ri shon mjekët, për fe, këtë familja dhe mahalla që anë komë. Nëse një djalë i ri shon mjekët për mod, të bot, për shemë dhe raper, apo bot, dhe modën hipik, kur kush nuk e bën të modë, po trendi është të modë është. Nëse një vajzë në shami me ingja motrave të nderit kishës, nuk e bën kërkush të madhe, po ajo është e drejtë e tyre. Nëse një vajzë e vendos shami për shkak se fesë islame, ajo bëhet problem. Këto janë mohabete që mundohen të angushtojnë rrethin muslimanëve, mirë po alhamdulillah, në anën tjetër del shesh vazhdimisht se kjo fe është fe e Allahut. Dhe është fe që e kemi pranu me vullnet dhe dëshirë. Dhe për këtë shkak sot, kur ata mundohën të najmushin mendjen fillimisht, pastaj edhe të najmushin zemrën me urejtin dhe kësaj feje, ndodhe kundër ta, ky popull edhe ma shumë kapët për këtë fe, ky popull edhe ma shumë edon këtë fe, ky popull edhe ma shumë flion për këtë fe. Edhe kjo është argumenti ma i madhë
që u jipët atyre se islamin se kena pranu me dhunë, se për ta këshim pranu me dhunë, sot se shmi konë musliman, e këshmi lanë më njërë. Për elhamdullahi jemi të këna qurë me këtë fe, me këtë dinë. Si që në kanë supe nga meri, së Allahu a.s. me thonë, rëdhitu bil islami dina, rëdhitu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammedi sallallahu a.s. nëbija. Jemi të këna qurë që Allahun e kemi zotë, e se kemi zotë epshin tonë, e se kemi zotë na Marx e Engels kalumen, e tash filozof tjerë, demokratë, po kemi Allahun dhul gjelal zotë. E kemi islamin fej me mësime dhe porosi që janë favor të gjithë njerëzimit, musliman dhe jo musliman. Dhe kemi liderin ton që e ndjekim, pejgamberin ton Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. I pëlqej dhe si pëlqen, kush si pëlqen, nësë kemi qka të bëjmë. Ama kjo është rruga jonë dhe kjo është vija në cilën ecim dhe lusim Allahut na forcon në këtë rrugë dhe të arrijmë deri te qëllimi e tjetë Allahu i kënaqur me ne. Pra, ajo që ndodhë sot në botë, me haqin është demonstrim konkret i asaj se kretë qarqet botnore, kretë kurthe që i kanë bo dhe studime që i kanë bo për të dalë hovin e islamit dhe për të dobësu islamit nuk kanë korë sukses. E u themi këtim vetonve, mësë më nëni se ata me miliona qendrat për studimin e linjës mesme, kam bëj 200 qendrë për studimin e lindjes mesme në Amerikë vetëm. Gjo qendrë e ka bugjetin vjetor me 3-4 milion e 5 milion e përpjet euro e dolar. Edhe ata kur s'kan arrit me korë sukses, këta qerët i themi mosu mundoni i badjava, se kur vjen ma bet koha e haqit, ketë gjamiat, ketë zemët e muslimanve thënë lebejk, Allahumme lebejk. Përgjigjem, o Allah të përgjigjem. Lëbëjke la shërike lëke lëbëjke. Të përgjigjen ty Allah që s'ki ortak. Inë lëhamda wa ne'met e lëke wa lëmulk. Se falëndërimi dhe begatia dhe pushtirit të konë ty o Allah. Lëbëjke la shërike lëke lëbëjke. Të përgjigjen ty Allah që s'ka ortak tjetër për ty veçtije një. Dhe kjo është përgjigja ma e ma dhe konkrete që i për të gjithë atyre dashakqive të pranisë të fejtë islamën në mesin e popullit tonë. Ata mundohen të i punojnë idhuj dhe statuja dhe zotërëve që Allahot, e zëri i zemrave të muslimanve të lebejk, Allahumma lebejk, lebejk, e la shirik, e leke lebejk. Allah, vetën ty të përgjigjemi, se ti s'ki ortak, ti e një. Edhe na, vetën ty të përgjigjemi, dhe vetën ty të nështrohemi, dhe vetën për te e urnat i marim, ja rabë. Përgjigje konkrete e fort e fuqishme bindëse dhe refuzim konkret atyre që mundohen të largojnë këtë fej nga mesi i popullit ton. Dhe normalisht, kjo e bartë në vetat myshde që thamë në fillim, se para 4.000 kusur viteve, Ibrahim a.s. e ka njës këtë thirje, ajo vazhdonë, reciklohet vazhdimisht, ripërsëritet çdo vjetë, dhe kështu ka me vazhdu me lejnë dhe ndihme në Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj muslimanët nuk duhet me lonë me evonu këtë adhurim, për duhet me nëzitu. Dhe këtu, kur e them këtë qështje, e kam parasyse shumë njërës, e lonë mazdore këtë adhurim me arsujetime të ndryshme, por që nuk janë të shëndosha. Njën i thotë, vallaj be jam gusht, një ode kam, dy ode i kam, e jam të planifiku të aprishë i shpijen e vetër e të bëjnë një tëre, e kur të asosin shpijen, inshallah ka me mbledh pare me shku në haqë. Cetre thot, vallajbe, i kam fëmit pa martu, e ti martoj ata, e pastaj do të mbledh pare me shku në haqë. E i tretje thot, kam plan biznesi, i kam do pare të investoj, të bëj pare ma shumë, e pastaj shku në haqë. Se cili mundohet me prolongu haqin me arsujetime që e bindë vetën e vetë, a moralitet atë nuk kanë arsujetime. Andaj themi të gjithë atyre njerëzve, se cili që i ka 2-3.000 euro në kohën e haqit, mos e prolongo dhe mos e vënë haqin. Dikush ka me thonë, po ekonomikisht,
Në humbin se 3.000 euro me shku mi hargju në haqë, nuk ka levërdi ekonomike se ti investon 3.000 as me rast një cent. Ma interesant do të ishte mi investu 3.000 në biznes e mi marë 6.000 e 3.000 i vazhdo në biznesin e 3.000 shkon në haqë. Ne themi kjo është matematike gabuar se ku shkon në haqë nuk humbë. As dunja, as ahiret. E para e krynë obligimin ka shë Allahu të gjelalë. Do mund fiton kënaqësinë e Allahut, krijuesit e qiellit dhe tokës, dhe ati që në dorën e tij janë depot e qiellit dhe tokës. A ka kush ka më shumë se Allahu dhul xhelal? A ka kush e më shumë se Allahu dhul xhelal? A ka kush e çon bereqet më shumë se bereqeti i Allahut? Nuk ka. Kështë e para e dyta. Dhe si ekonomi për nga meri sallallahu aleyhi vësallam në ka të regu se haqji dhe umreja e largojnë varfërin nga besimtari si kurse e largojnë zjarin drishkun nga hekuri. Ama, që kam i bu muslimoni që neve, mua dhe ty, jative tjerve, që kam e na bu neve që na me vesh i ndëgjojmë, me mendje i kuptojmë, ama zemra Allahs është e përgatitur me u bindë të rësisht kësaj që na ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allahu subhanahu wa taala thot: "Walillahi 'alan nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin." Obligim e kanë njerëzit për kryi haxhin për hir të Allahut, ai që ka mundësi, e ai që mohon këtë obligim dhe detyrë. Dhe të dinë se Allahu s'ka nevoj për botrat. Do më gotinë se shkon haqë për veti. Mos me ndo se fitoj Allahu për te e pëse të shko u borë haqji. Jo, fiton ti, dunja dhe ahiret. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, të aqjelu ilë haqjë, nëzitoni për në haqjë. Fe inë ahadukum la jedri ma juru dhe lehu, se të nuk e dini se shka ka mundësi me ju ndodhë. Ti më lirë dhe 5.000 euro, 10.000 euro me bo shpinë. E të gjekë shpia dhe pa shpi. Me të edhe pa shpi edhe pa haq. Ti im ledhe dhe të mjevrë më shpi, tini a ljudit i vjedhi parët. Me të edhe pa shpi edhe pa haq. Ti im ledhe dhe të mjevrë për më shpi. E usmune ti apo dikush për familje. Vjargjove dhe të mjevrë për ilaqe, për doktore, me të edhe pa haq edhe pa shpi. Dhe ti e mendon dynjon, ama nuk e di se çka ka mundësi me ndodhë me ty, që nxiton në punë të mira se nesër ka mundësi me dalë diçka. Nesër do të i bën 1 milion euro pasuni. Ama s'ki shnet, don me shku pas në shkon. Edhe çka detyrohesh me çu bedel di kan për ty. Edhe atë nis me qajt. Kemi pasur na shumë raste. Nis me qajt me thon, "A nuk shkova se isha i ri, kisha mundësi vetëm me çu tash me çu di kan tjetër për mua." A është një sej, nuk është një sej. Me shku ti vetëm me kryhaxhin e mi pa vet. E një herë, e me ta mësu Allahu dy herë, e me ta mësu Allahu disa herë, me i po vetë ato vende, me i përjetu vetë ato ndjenje dhe emocione, apo me qëti kam bedel, nuk është njësej. Andaj, nëzitoni me haqë, se nuk e dini se shka ka mundësi me ju ndodhë, thot për nga meri sallallahu aleyhi vësallem. Gjithashtu thot Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, men eradil haqë e feljet e haqër, ku shdon me kry haqën, letë nëzitonë. Fejnë këtë jemë rëdhul mërit, se ka mundësi dikush mu smu, o të dhirdhul dalë, dikujt mi humbë, devja, për shumë, mështë dhe ki një kertë mirë, e shvizove, shkove në haqë, ne e se të prishët, se në shkonë. Në më dhe këto ndryshime njëtë pëndodhin, apo i shohim, sot ki kertë, ne se s'ki, sot e ki një kertë mirë, ne se e ki një të keqë, andaj në zitonë haqë, sa e ki mundësinë. Apo, thot për nga meri sallallahu aleyhi ose më të ardhur haqë, apo del një pun, një problem i riqeti edhe me dashë pastaj së në shkon. Për këtë qëkak, thot Omeri radiallahu anhu, lekat hëmëm të en ebëafu rijalen ila hadhi lë emsar, fë nëndhuru, kullu men kanë lehu gjiddetun vë lem jahijj, fë judrebu aleyhi lë gjizje, ma hum bi muslimin, ma hum bi muslimin. Thot Omeri radiallahu anhu, e kam vendos me që bura në këto vendet muslimanve e me shiku kush ka mundësi me shku në haqë e nuk shkon me i vëndu gjizje të atim
Se ata nuk janë musliman, ata nuk janë musliman. Se s'mundu t'i ki pas unë, i ki 3.000 euro, i ki 5.000 euro, anë që nuk shënë haqë, martëtime, martëtesën e djalit, martëtesën e nipit, e sunet lëkin e stërnipit, e 100.000 senë në hesap, e Allahun, e ahiretin, e obligimin dhe Allahut i kilon anësh, thot, mi dhonë tatimat e me bagu se nuk janë musliman, nuk janë musliman. Thot, Aliu radiallahu anhu, istekthiru min e tawafi bi hadhe lbejt, mundohuni sa ma shumë me bo tawaf në këtë shtëpi dhe mund qabe, qable an juhale bejnekum wa bejnehu, se ka mundësi nesër mës me pas, mundësi ti me pa atë vend. Edhe përndohë, që përshë e mosi vjetë, sa njerëz janë dalë me shku në haqë, pëse se s'muj me shku për toke me autobus? Pëse? Se në Siri ka luftë. Vjetë, kush ka shku për Siri ka luftë. A më qesi vjetë, shumë njerëz janë dalë me shku në haqë, pëse se kanë dash me shku për toke, për nuk o sigurët. Nuk mundën. Mirë, pajnë e se vdesë mërënda këti viti, dhe vitë në arshëm. Nuk janë pak 360 ditë. Nëse a i vdes, e para, shkon me gjuna, e dyta, shkon me merak. Pse se, me bashku vjet, i kishe krya të obligimi shë rahat. Andes si vjet, për shembull, në kanë do dhe kina po, shumë njerëz që vjet kanë mujt me shku, e s'kanë shku, e si vjet kërë shoj se kanë problem, thënë, a, gabova shumë. Me bashku vjet, tash i shakon rahat. Se të është e ka psikleti, a fuval, ka imër dhe në mëtë. Sa ka planifiku si vjetë me shku, vjetë ka pasë mundësi, për ja, kështë shëjtoni e ka mështru. Andaj, me nëzitue në veprat mira, është një gjëtë, dikush ka më thonë pohoqë, po na imi tribe, neve alazë. Ala si na martu, asi na punësu. Jo, ala si t'kish parë dhe t'i shko, më së nalë. Pse se s'ka lidhje, zë ki mundësi me shku, shko. Edukoj e vetën tonë me ibadet, rrit e vetën tonë me ibadet, rrit e imanin tanë me adhurime, nëse kemë mundësi me shku emocional, se s'dihet atë përsëritet maja shansë, apo nuk përsëritet. Thot Hasan Basri, rahimullahu ta'ala, la e zalu nasu ala dinin ma haqju lbejte o stakë vë lkibla, do të vazhdenjës me konfej, përdesa e bëjnë haqin këtë shtëpi dhe unë qabe, dhe i drejtohen kësa këti vendit si kible. Dhe të përdej se ka namaz, e ka haqë, e ka ibadete, ka iman dhe ka islam në të vende. Thashune se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka të regu se edhe si ekonomi fiton. Dhe thot Gjabir radiallahu anhu se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë edimul haqjete wal umra. Vazhdimisht kryjnë haqin dhe umrën. Mosu ndalni, sa të keni mundësi. Pse? Fe innehuma jenë fjanë il fakre wa dhënub. Se ato, haqi dhe umrëja, i fshin, i lajnë gjunat dhe fukarë lëkun. Si qka? Kema jenë fil kira khabëth el hadid, ashtu si kurse zjarëmi e largon apo e lanë dërishkën e hekurit. Edhe fukar allëkëm për të hekë. Edhe shumë herë kemi ndëgju pej gjematit tonë që kanë shku në haqë, kanë thonë, vëllaj, këmë lonë pak vetën keqë, këmë lonë do punë keqë, mirë për kure ka kry haqë dhe është këthyjë, e ka qelë Allahu du gjelar, keqë atë pare që i ka argjua dhe ma shumë i ka ndalë. Si vërtetim, i këti hadithit për nga meri së Allahu a.s. Dhe për këtë shkak, nuk duhet mi prolongu veprat e mira, se prolongimi veprave të mira është njëra për armëve të shejtanit me të cilat e mashtron njëriju, e mashtron shejtani njëriju. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu duke folë për haqin dhe vlerën e ti, të regon se haqit pastron për gjunahave. Si që ka thonë, men haqje felem jërfud, velem jëfsuk, rëgja amin haqjihi, ke jomin vëllet humu, aje që e krynë haqin dhe nuk folë fjallë në dyta dhe nuk bënë gjunahë, këthejet i pasër për gjunahëve si a ditë që e ka lindë nëna. Si fëmija kur lindë nuk ka kur një falë gjunahë, ashtu edhe haqiju kur këthejet për haqit, është dhe më thonë pa kur një falë gjunahë. Pra është një shansë e mirë që e shkon në haqë edhe pendohë sinqerisht edhe fillon një jetë të re
në këtë dynja për Allahun subhanahu wa ta'ala. Haji është për veprave më të mira, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e kanë pyetur ejul amali afdal, cila vepër është më e mira, ka thonë imanun billahi wa rasulihi, besosh Allahun dhe pejgamberin e tij, pastaj kanë thonë cila, ka thonë jihadun fi sabilillah, të luftosh në rrugën e Allahut dhul jalal, e kanë thonë pastaj cila, ka thonë haxhun mabrur, haxhi i pranuar. Për besimin Allahun dhe pejgamberin, flijimi për këtë din, sakrifica për këtë din, edhe haxhi. Shtyllat e veprave të mira. Dhe normalisht, se njeriu i cili e ka kuptua qëllimin e jetës, pse Allah e ka kriju atë, dhe e ka kuptu se ai vetëm duke i zbatur në të Allahut bëhet besimtar i vërtet, dhe fiton të mirat e dunjas dhe të ahiretit, për te nuk ka problem, ai ecë këtë rrugë dhe jep të gjitha për fitu kënaqësinë Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj, se haxhi në lidhjen tjetër krahasohet me xhihadin. Dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që shkon Aisha, i tha ja Rasulullah, nëra lë gjihada afdalu lë amel, për kuptojnë për ajeteve dhe haditheve se gjihadi është vepra më e mirë. E fela në gjahit, atë luftojmë edhe na grat, i thapin nga meri sallallahu aleyhi sallam, lakin afdhal e gjihadi haqjën me brur. Për ju, gjihadi ma i mirë është haqjë i pranuar. Për të mund qikoni, e ka krasu për nga meri sallallahu aleyhi sallam haqjën me gjihad, pëse? Se ulemat kanë thonë se edhe në haqjë ka mundim si në gjihad, edhe pëse gjihadi mbetet, kulmi islami si që ka arë në hadithin e për nga meri, wa dhërëve të senamihi el gjihadu fi sabilillah, dhe kulmi islamit është lufta dhe përpjekja për hirë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë shkak nuk ka logik dhe kuptim që besimtari me elon mazdore këtë detyrë dhe obligim dhe mi kalu një vjet e dy, e tre, e pes, e ajt pa e kry këtë detyrë ka shi Allahu subhanahu wa ta'ala. Normalisht se haxhiu kur shkon atje fiton shumë gjana. Fetynve është se njeriu që shkon haç është nën mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Thalathatun fi dhamani Allahi azza wa jall." Tre njerëz kanë garant se Allahu ka më mbrojt dhe ka më rujt ata. I pari, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është rajulun kharaja ila masjidin min masajidillah. Njeriu që kur del pite shpia dhe sa shkon gjami, është në ngarancën e Allahot, erun Allahu dhul jelal. I dyti, thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, o rëgjurën kharëgja gazjen fi se bilillah. Aje që del për të luftu në rukët Allahot. Dhe i treti, o rëgjurën kharëgja haqjen, dhe njeriu që ka dal me kry haqjen. Për këta tre njerës, shikoni, për në gjami, për në gjihad dhe për në haq. Kush del për shtëpiz vetë, Allahu erun atë, Allahu emron atë, ka garancën e Allahut për të mirat, hejrin dhe bereqetin dunja edhe në ahiret. Pastaj duaja haxhiut është në shumë vende pranohet. Shkon të Tawaf pranohet, shkon të Zemzemi pranohet, shkon në Arafat pranohet, të më dhonë shkon të Gurt pranohet, po kishki shumë vende që kur tjeshti në haxh të bëhet kabul duaja. A lere që gjatë udhëtimit si ka ardhur hadith pejgamberi sa më se udhëtar i pranohet duaja. Domthon kur të nisesh pi shtëpisë tonë, en haxh e të ukthik non stop ki momente që duaja jote bëhet kabul. E lipi Allahut, edhe fëmijët e dunjas, edhe fëmijët e ahiret. E lipi edhe pasuri, lipi edhe të mira, edhe bereqet, edhe shtëpi, edhe evlad, edhe sukses. Lipi Allahut, çka të dush. Lipi din edhe iman, lipi shpëtim, lipi rahmet, në dunja edhe në ahiret, ama lipi edhe dunja. Se ka me t'i dhonë Allahu dhu gjallë të dyjat, insha Allahu ta'ala. Thot për nga meri, sallallahu aleyhi wa sallam, el gazi fi se bilillah, wal haju wal mu'temir, wafdu Allah, a që luftanuk të Allahut, hajiu dhe umrejiu janë misafirt e Allahut, janë misafirt e Allahut. Dëahum fë e gjabu. I thiri Allahu. Më qka i thiri? Në ajetin që e përmenë në fillim.
Dhe këta ju përgjigjen, e i than lëbbejk, Allahume lëbbejk. E shka dhe të pastaj, wasa aluhu fa atahum, e ata kur i lipën Allahut, Allahu vë dhati. Shikoni, matematika, thiri Allahu ti tha lëbbejk, po të përgjigje me Allah. U bën e misafiri Allahut, do mund, e nderove vetën, e nderove vetën, u bën e qka misafir i Allahut. Për shembull, tash në kohën e haxhit zakonisht nis muhabeti, a ka be dikush që qenë mysafir mbreti, kanë mrak nis me shku mysafir mbreti. Pse? Në haxh. Pse janë kushtet e mira? Në mos sa bëhet muhabet, kështë cili mundohet me gjetë një lidhje, e mu regjistru me shku mysafir mbreti. Pse se kushtet më të mira? Normalisht edhe pa parë. Po ti, pse be ti e lënë një punë më të mirë se kjo dhe më të madhe se kjo? Ti vese me shku mu bo mësafiri Allahut, për shkon edhe bosh mësafiri mbretit, që është ropi Allahut. Andaj, këtë bosh një mësafiri Allahut, e nderon vetën tona, se jemi mësafir special. I kujt, i kryus i qeve dhe tokës. E tash, Allah e vazhdon dërimin për ty. Ishe, ju përgjigje ftesës Allahut, u bone mësafiri Allahut, e Allahu të dha një shansë. Kur ta lutish Allahun, Allahu ka me dhonë çka ta lutish atë dhe për çka të kesh nevojë. Andaj duhet besimtari më mundu që mos me privu veten nga këto të mira, por me nxitue, me përshpejtue, me mledh hesapin e vet dhe me bën jetë dhe me kërku ndihmë për Allahu dhul xhelal kur vjen momenti. Veç aj me qenë në rrallë atyre që e kanë vendosë me shku me kry këtë detyrë dhe obligim. Dhe elhamdullahu Allahu kush donë me shku, ja leton. Kush e ka për një me, ja leton. Kush e ka me gjithmend, ja leton. Dhe Allah në përvojën tonë modernës për foli për të kaluara. Allah nuk ka haxhi që është njësë me shku në haxhe u këthi prapë. E maj menë para disa viteve, 8-9 vjetë a dhajtë, umë ledhe 1500 haqji në Turqi, 300 vizat me i marë, 2 jafë. E umë mërzin haqji të shumë, mërzia madhe, pse kemi ardhë imi përshëndet me familjet, në kanë ardhë mësafir, me në vizitue, me në bu për hajrë haqjin, në kanë bu dhurate, e sen, e ta që 2 jafë dhe matë e humë më shpresën, e vishën eve në veshën si haqjalar, a dhe bëhat, as dhe bëhat. Unë e pi fillim për të thonë, dhe të bëhat me lehen Allah. Edhe pse muhabeti shkoi ke rëmuja ti, të lovi. Edhe elhamdulillah mas dy javë u bo. Pse se e kisha, isha i bindun, se në kush është njës në të hajrit, Allah ka me letu. Edhe të pamunshme ka me botë mundshme. Dhe është e pamunshme se të 1500 haqji shumica në 95% kanë qenë për spariar duke shku. E Allahu dhe ka me valetu atyme, dhe va ka letu. Kemi rastet shumë të, po shumë janë njësë për Republikave të Bashkimit Sovjetik do 2-300 haqji, pa viza, pa ku një sen. E kanë kalu e Republikat, e Turkinë, e Sirinë, e Jordaninë, e kanë nërë në kufit Saudis, pa viza. E u po qështë e normalisht. Irë për ka dashtë Allahu dhe pasaj, u ka qelë dhe rëdha të kanë një dhe kanë kry haqjin. Nuk ka haqji që është njësë me kry haqjin, Allahu që ka letu. Ama, edhe haqji ka detyra dhe obligime të veta. Që njëri u para se me shku, duhet me shfletu dhe me lezu. Si du mësë për ata që janë pak matë vjetër, matë më shumë, nëse së mundet me lezu, me pas, me veti, diken që ka me ndihmu me bu haqjin tamam. Me bu haqjin me kushtet e veta. Me bu haqjin me sunetet dhe vajibet e veta. Se njëherë njëtë. Edhe për kështë kakë dhe më thonë, një pjesë e njerëzve, haxhileve që shkojnë pa u përgadit, ndoshta haxhin e kryjnë si obligim, ama nuk mujnë me përjetu kënaqësinë e haxhit. Nuk mujnë me shijue lezetin e haxhit. Pse se i mungon dituria, i mungon përvoja, i mungon udhëheqësi i mirë. Dhe për këtë shkak, njeriu kur përgatitet për haxh, puna e parë është që mëson rreth haxhit. E dyta ta gjen një udhëheqës të mirë. Edhe kur i ka dyjat, atëherë
tamam e kupton haxhin, e preton haxhin dhe knaqet inshallah taala. Pa e lutim Allahun e Madh, Zotin e Arshit Madh na bën për atyre që i përgjigjen të gjitha thirrjeve të Allahut edhe u bën besimtar të vërtet mes tyre dhe thirrjes së haxhit, për ata që kanë mundësi, kanë shëndet dhe kanë pasuri. E lutim Allahun për të gjithë besimtarëve që kanë mundësi dhe pasuri që mundson të kryejnë këtë obligim, edhe të fitojnë këta shpërblime të mëdha në dynjë dhe në ahiret. Lutim Allahun xhelal që atyre që shkojnë, Allahu t'i jep shëndet dhe t'u aleton udhëtimin e tyre, dhe lutim Allahun që të gjitha adhurime që i bëjnë haç t'u pranon. Lutim Allahun xhelal që umetit islam t'u ashton dinin edhe imanin, edhe t'u aleton jetën e tyre këtë dynjë dhe t'u timbron nga kurthet dhe sulmet e armiqve të islamit. Lutim Allahun xhelal edhe popullin ton t'u udhëzon, 33 tona në fenë Allahu t'u udhëzon. Lutim Allahun xhelal t'na mbron pe kurtheve të atyre që bëjnë kurthe, pe sherrit atyre që kanë sherr. Elsim Allahu të na jepë hajër dhe bereqet në dunja dhe në ahiret. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Skandal, both I'm yem and I'm mar. You tell us, memharu, bandu awae de pamu. Oi medine, oi medine, mantemar.